kam një mesazh për meshkujt se ju ka vdekur komplet, domethënë të jenë çik kavalier, janë të më ignorant, domethënë nuk e di. Të thonë pastaj pse nuk gjen burr, ulesh në tavolinë me njërin i flet për një libër, për një poezi, për një shkrim, ku diu nga këto, dal.